Shifi, shifi, shifi këta pabuksat. Oh! Si jeni? Mirë, si jeni? Si po ju ecën lokali, ha? E keni mobiluar apo akoma? Ah, se ne për vete nesër do nisemi në Angli, se kemi porositur të marrim ca karrige të lara me flori. O zot do bëhet fshatarja biznesmene. Uh, edhe ne në fakt e kemi prerë nesër biletën për Zvicër sepse kemi porositur ca karrige me diamant edhe do i marrim nesër. Ashtu, ë? Tjetra këtu mirë. Ua, Po ju këtu? Oh, A nuk do iknit Londër ju? nuk ka faj se kësaj fshatare se duket instituti si Londër. Ë, po mirë ne, mirë ne, po ju sikur do ikim në Zvicër apo nga thuat rrugën. Vazhdo pak, vazhdo pak te. Po vlla, e di si është puna. Unë këtu te magazina e okazioneve do vija që në fillim. Se këtu ke karrige pa fund dhe i kemi super cilësi. Shumë drejt do po le se ça thonë gratë dhe unë kur i kam pyetur të gjithë, gjithë më kanë thënë tek magazina e okazioneve. Ça më duhet mua ore Zvicra, ore Londra, a? Ku këtu gjen super karrige dhe i gjen me super çmim, të vjetrat mundësisht e riparon, po deshe i merr dhe me qera, apo sa për t'i bërë qefin gruas, a? E pra, e, e, pra, hajt, bëjmë punë tani. Nuk mbaron me kaq.